Po ti ke atë Violeta, shoqen tënde, a është Dubai, ku është? Shumë Dubai me ti. Violeta, ku është Violeta? Violeta është në Londër me ti. Po shko pra në Londër, ha? Ç'të bëj Londër, Londër janë gjithë pa letra, pa, pa dokumenta, ku kanë lek Londër me? Dëgjon ti, i, i, ve, imagjino të vesh në Londër atje dhe dalin, fsha, dalin këto shqiptarët pa letra, me demek kanë lek. Kanë lesht, kanë. Një kartë krediti se kanë. Ma prej kartë. O, Tjani, o Kristian, ku je zemra, je për të dalë? A je për të dalë? A je për të dalë? Mm. Suada, jam bërë një çikë e bukur zemra jote. Je zbukuru, je, ka ardhë çikë vete për zotin. Jam bërë një çikë e Kam bukur. komplimentu sonde, dy, tre herë. Rrafsh, shpirti. O Suada, ça të vesh ndonjë gjë unë kur të vi në Dubai? Ta? Mm? Ça të vesh ndonjë gjë kur të po erdha andej? Ça të veshësh? Jo me nejt lakuriq, se këtu nuk duan femrat lakuriq, këtu mulon gocat. Një shtet Unë unë jam turiste shpirta. Pa mirë, po tash i do keqe çik respekt. Me arti me byth për jashtu, thojnë o, o shqiptare. Nuk ti plas, kujt i plas bytha zemra se unë jam duke ardhur. I kanë qejf të kështu gocat lakuriq. Unë do vi zemra do takoj shpirtin tim Alex Vishën dhe ti s'ke shans të takosh. Ja do shofësh nesër, me këtë do jem. Zemra kap Alexin se Alexi t'jep lek, tha ata kështu kesh. Je marrë? Ja. Po unë e kam shok më shite ka. E ma, si ke marrë ti nga anë shoqërore? Po i kam marrë pra se unë e njoh, e njoh tipin. Le ça thonë këta se këta se kam se se njohin fare, po unë që e njoh këtu e 10 vjet, E si ja ke kërku? mi ka dhënë vetë o zemra, s'kam pasë, mi ka dhënë. U qajte çik ti? E, Normal, edhe mua merr. Unë jam intrigante o zemra. Me pa ty s'dukesh fare sikur je në pikë të hallit. Me makinë, po po. Pse ja pikë të hallit? Po, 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 ne po them. Nuk e di. Zemra, jetën që bëj unë, unë nuk publikoj asnjë gjë, ashtu futem fare. Jetën që bëj unë, tjera e ëndërrojnë. Edhe një oral, edhe një gjë, edhe një. Pse? Qa mendoj ti Suada se vuaj unë? Jo, me kush... Kush e tha? Ha. Kush jeton si mua me budallaqe? Unë punoj, kam punën time. Okej. Kush jeton, kush, kush jeton si mua me budallaqe? Të zhul... Në Tiranë apo në Durrës? Tiranë, në Durrës punoj. Ça bën ke lokale? Prostitutë? Da. Shoqëruese jeti, ça je? E, Suada, a ka strip aty në Dubai? Po ka strip, unë nisa erdha fillova punë aty direkt. A ka strip? Jo, uran. Strip? Jo, sa kam pa unë. Këtu është haram, këtu nuk bën të gjëra. Mm. Suada, pse nuk futesh te eskorta? Eskorta.